Agjencia e Inteligjencës është bërë me drejtor të ri. Në këtë pozitë është emëruar Kreshni Gashi, që deri më tani ka qenë udhëheqës i bordit të autoritetit regulativ të telekomunikimeve elektronike. Pas kësaj, as pozita e kryeinspektorit nuk është më vakante. Në këtë post, shumë të rëndësishëm, është emëruar zyrtari i AK-s, Burim Ramadani, që deri sot ishte zëvendësministri i mbrojtjes. Këtë vendim e ka marrë presidenti Hashim Thaçi e kryeministrin në detyrë Ramush Radinaj. Ajo që ra në sy ishte se dy liderët shqetror njoftuan ndarës për këtë vendim. Në bazë të kompetencave kushtetuese dhe ligjore dhe në bashkërendim me presidentin, sot kam emëruar Kreshni Gashi në postin e drejtorit të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, ndërsa Burim Ramadanin në postin e inspektorit të përgjithshëm të AKI-së. Profilet e të emëruarve, si figura publike me integritet dhe ekspert për siguri, garantojnë profesionalizmin dhe kredibilitetin e AKI-së. Pak pas Haradinaj, të reagoi edhe presidenti Hashim Thaçi. Presidenti Republikës së Kosovës Hashim Thaçi dhe Kryeministri Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj kanë emëruar për drejtor të ri të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Kreshni Gashin, si edhe për inspektor të përgjithshëm të AKI-së Burim Ramadanin. Kreshni Gashi e pëson dorëheqjen e Shpend Magjunit, që vullnetarisht u largua nga ky institucion disa javë më parë. Ndërkohë Burim Ramadani ka marrë pozitën që nga marsi ishte vakante, e të cilën e kishte mbajtur Shkëlzen Sofiani.